Baritoni i famshëm shqiptar, Gëzim Mysketa, rikthehet në qytetin e tij të lindjes pas 12 vitesh me një koncert recital që do të mbahet në amfiteatrin e qytetit antik. Për të, rikthimi është emocionues. Ajo që the është një emocion i jashtëzakonshëm. Në 2012-ën kam kënduar herën e fundit për pavarësinë e Shqipërisë, 100 vjetorin e pavarësisë. Nuk është se nuk jam kthyer në qytetin e dur, sepse kthehem 4-5 herë në vit, por që kthehem tamam me një projekt të cilin e kam shumë për zemër, pra një masterclass ndërkombëtar me të rinj nga Kina, nga Mauritania, nga Brazili, nga kudo, që vinë italianë sidomos që vinë dhe studiojnë kanton italiane në Durrës. Kjo më bën shumë krenar, shumë të emocionuar, them që jap një kontribut vogël për qytetin, për të vënë një gur në një kalaqë të kulturës që shpresojmë që edhe, si që thashe në konferencën në shtypit, arrim të kemi edhe në arenën e Veronës të vogël në Durrës. Pse jo, do thonë njerëzit, okej, nuk ka krahasim, por avash bëjnë gjërat. Ky koncert madhështor, i cili vjen më 6 korrik në bashkëpunim me Bashkinë e Durrësit dhe Teatrin e Operas, do të ketë edhe të ftuar special. Kam idenë që të bësh thjeshtësisht për shembull një koncert i cili zhvillohet dhe mbetet aty, nuk lë përveç kënaqësisë që i jep publiku dhe ne do të kemi dhe dua ta rikujtoj në datë 6 është recitali im në amfiteatr përveç masterit dhe koncertit të rinjve, të themelosh një le të themi një masterclass, një akademi me të rinj të cilët vinë, rikthehen herën tjetër do jenë më tepër, mund të lini një projekt i rivënjes në skenë të një opere skenike për herë të parë në amfiteatrin e Durrësit dhe unë këtë nuk dua ta humbas. Kjo më jep një kënaqësi të jashtëzakonshme dhe them që është gjëja që duhej në këtë moment. Po ashtu, baritoni Mysketa për herë të parë organizon dhe një masterclass me mjeshtrat MNZ të panoramës operistike ndërkombëtare, për të cilët thotë se ka pasur shumë interes. Interesi i dursakëve, meqenëse dihet që dursakët janë pak të rezervuar, është goxha i madh, me ata që flas, shpresoj të jetë një festë e bukur. Studentëve është, shiko, dua të them sinqerisht i falenderoj, sepse është me të vërtet një, masteri është gratis, absolutisht, nuk ata nuk paguajnë asnjë gjë, sepse falë miqësisë dhe disponibilitetit të këtyre mjeshtrave që paguajnë jashtë masës jashtëti, po këtu vinë gratis, dhe ata kanë mundësi të mos paguajnë, por normalisht kanë paguar udhimin, paguajnë hotelin, tani Durrësi është plot me turistë, kështu që nuk është edhe aq i lirë sa çka qenë dikur, kështu që interesi është me të vërtet shumë i madh. I kthyer në qytetin e tij, Mysketa thotë se ndihet i vlerësuar pasi ka ndier për krajën dhe interesin e pashqytetarëve të tij. Këto ditë jemi në qendrën kulturore të fëmijëve të reformuar, domethënë të restauruar në Durrës, janë të mirëpritur nga mjesit deri në darkë, të vinë, të shohin, të ndjekin, nuk është thënë që duhet këndojnë se s'bën, por mund të jetë edhe interesante. I ftoj patjetër në datën 4 në Hotel Adriatik, në sallën qendrore poshtë, ku do bëjmë një koncert shumë të mirë. Ngjarja do të mbahet në datat 1, 2 dhe 3 dhe 4 korrik, duke përmbledhur me një koncert gala.